Opinionistja Shqipe Hysenaj bëri një deklaratë të fortë për Valbona Mhillin derisa ishte brenda në Big Brother VIP. Ajo tha se gazetarja ka një lidhje jashtë shtëpisë, pasi në atë format shprehu pëlqim për Laert Vasilin. Teksa Valbona doli nga shtëpia, ajo është ballafaquar me Shqipen. "Më ka bërë shumë përshtypje në momentin që dëgjoj një deklaratë që mora këtë informacionin se me shumë bindje ka një lidhje jashtë, aq më tepër thotë se kam fakte, fotografi. Do të doja shumë që ta konfirmoj emrin e partnerit që kam lënë jashtë. Do doja shumë që Shqipja të nxjerri fotot. Të ftoj ta bësh deklaratën me foto, me emër, të dalësh e nderuar për publikun. Nuk kam lënë asnjë lidhje jashtë. Shqipja ka shqetësuar familjen time." Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.